Riktheni trupi në formë pas festave me dietën dyjavore. Dieta pas festave është e domosdoshme për të rikthyer në formë dhe të humbisni kilogramët e tepërt që keni shtuar. Kjo për shkak të ushqimeve me shumë kalori që keni konsumuar ëmbëlsirave të tjera. Por mos u shqetësoni. Sa më shpejt të rigjeni ekuilibrin, aq më pak rrezikoni që kilogramët të depozitohen përgjithmonë. Kjo dietë që do ju njohun tani me anë të kësaj video shërben për të pastruar organizmin nga toksinat dhe ju ndihmon që të humbisni 1 deri në 3 kg në 2 javë. Në çdo vakt mund të përdorni 2 lugë vaj ulliri që përmbajnë 180 kalori. Ndërkohë gjatë ditës nuk duhet të kaloni më shumë se 1200 kalori nëse doni të arrini rezultatin e duhur. Në mëngjes, çaj ose kafe pa sheqer. 50 gram drithra, bukë integrale, miell, tërshëre të tjerë. Një gotë qumësh ose një kos frutash dhe një frutë. Dreka, 200 gram peshk ose 150 gram mish pa dhjam, perime të zjera me një lugë vaj ulliri, 100 gram makarona fasule thjerza ose 3 patate, një fetë djath ose kos. Darka, 200 gram peshk ose 150 gram mish pa dhjam, perime të zjera me një lugë vaj ulliri, 100 gram makarona fasule thjerza ose 3 patate, një frut të freskët. Këshill, gjatë ditës mund të pini dhe 1 deri në 2 gota çaj bimor, preferohet çaj jeshil por pa sheqer, i cili ndihmon në pastrimin e toksinave dhe gjithashtu këshillohet të konsumoni shumë ujë.